Ashtu si shpërit e trajneri përfajsuese Kuqezi Kristian Panuçe ka vendosur për një formacion mbrojtës, të pak të njësun nga indicjet e dhëna në seansat e fundit stërvitore, për ndeshjen e mbrojmës e sot me përbalë Spanjës. Duke ditur nivelin e kundërshtarit italiani duke se do të zbresë skuadrën në fushë me mbrojmën e sot me skemën 5-3-2, dhe emri i ri që bie në sy është ai i shqiptarit katalanas, Ivan Balliu. Pritet që ish lojtari i Barcelonës të debutojë me Kuqezin në mbrojmën e sotme në mbrojtjen e krahut të djathtë, ndërkohë që për krah të do të jenë Agolli, Ajeti, Gjimshiti me Mushaj dhe Hysaj. Sa i përket mes fushës do të rikthehet Aulan Xhaka, për ndoshta edhe Ergjus Kaçe, ndërkohë që mes fushorit tretë pritet që të ndahet mes Migjen Bashës dhe Ledjan me Mushajt. Në repartin avancuar Panuçi ka vendosur të aktivizojë dy sulmues, Armando Sadikun dhe Eros Gresden. Ndeshja mes Spanjës dhe Shqipërisë do të luhet sot në mbrëmjen në orën 22:45 në stadiumin Rico Pérez të Alicantes, ku mendohet të jenë të pranishëm rreth 300 tifoz shqiptar. Ndërkohë që për të garantuar mbarvajtjen e takimit janë angazhuar 350 forca sigurie private. Gjithashtu të gjithë do të kenë mundësi të ndjekin drejt për drejt këtë ndeshje nëpërmjet paketës Super Sport të platformës Digital.